Qytetarët që qëndruan në Kosovë për pushimet e verës, tashmë kanë filluar të kthehen në vendet e tyre të punës. Edhe gjatë kësaj jave, ata po vazhdojnë të presin në pikat kufitare me orë të tëra. Pritjet më gjata ishin në Merdar më shumë se një orë. Fluksi udhëtarëve që po dilnin nga Kosova përmes pikës kufitare në Merdar ishte shtuar në mëngjesin e sotëm. Pritjet në këtë vend kalim zgjasnin mbi një orë, derisa kolona ishte afër 1 kilometër. Shumica bashkëdhëtarëve tan, të cilët ishin në vendlindje, ja kanë mësuar vendeve të Evropës, por si çdo vit ata vazhdojnë të përballen me pritje nëpër kolona. Pushimet shumë të mira, i kena kalu, po tash pak po presim në kolona. E që kja po na mërzit, po. Po pritojmë tani, më ardhë. Normal vullneti po na bjen se janë shumë të mundishme, po vullneti, familia, veni, edhe piharrujna, si po hina mrejna, po shlyhen çdo sa. Vullneti një javë, jena knoq, mendojmë të vim dimri të petë. Megjithatë, në këtë pikë kufitare nuk kishte pritje për të hyrë në Kosovë. Edhe në pikat tjera kufitare, pritjet sipas MPB-s nuk zgjasnin më shumë se 5 minuta.